Fillur e Taraci, ose e një orë ndryshe si Fifi, ka fshirë të gjitha postimin në logarinë e saj në Instagram. Këngëtarja një orë ndiqet nga rreth 740.000 ndjekës, të cilëve i paraqet vazhdimisht pamje nga angazhimet e saj muzikore, por edhe nga përditshmëria. Momentalisht në Instagramin e saj figuron vetëm një foto, dhe arsye si duket është kënga e saj e re. Vëmendje 01-11-2022 ka shkruar Fifi dhe nuk dihet nëse ky është titulli i projektit.